Gjatë kësaj periude, i erdhi fundi sundimit autoritar të partisë Ataturkut, pra GHP-s, dhe ju la vendi një sistemi shumë partijak në cilin garohi hapur në zgjedhje dhe votuesit ishin të paduruar për të marrë pjesë. Partia Demokratike, cila u themelua në vitin 1946, në zgjedhjet e 1950-s fitoi shumicën dhe mori në dorë frenat e qeverisjes për bërë reforma rrinësore në jetën sociale dhe ekonomike të Turqisë. Kryeministri Adnan Menderes me njëherë ktheu e zanin arabisht, që deri atëherë ishte ndaluar në gjithë Turqinë. Mësimi fetar u jepej të gjithë nxënësve musliman në sistemin e shkollës fillore, numri shkollave për përgatitjen e imamëve dhe atij vurrit dhe shpenzimet konsiderueshme qeveritare shkuan për riparimin e xhamive ekzistuese dhe ndërtimin e rreth 5000 xhamive të reja. Menderesi gjithashtu bëri reforma të rëndësishme ekonomike dhe zhvilloi bujqësinë deri në majin e 1960-s, kur ushtria i bëri grusht shtet, e arrestoi dhe më 1961 e ekzekutoi me varje, me akuzat për shkelje të parimeve shekulariste të Ataturkut. Fundi i luftës nxori në sipërfaqe presionet për ndryshim ekonomik dhe politik në Turqi. Presidenti Inönü kishte ndjekur që prej marrjes postit më 1938, linjat e zhvillimit ekonomik të përcaktuara nga Ataturku. Kjo nënkuptonte dhënien pas parimit të etatizmit, përmes së cilit qeveria mori një rol kryesor në mbështetjen e zhvillimit industrial. Veç nga fundi viteve 1940, sektori i biznesit turk kërkonte më tepër liri për aktivitetin privat sipër marrës, dhe fshatarësia turke, ende një shumicë e popullsisë, nuk e miratonte përqendrimin e qeverisë në zhvillimin industrial në kurrizë të bujqësisë. Për më tepër, si intelektualët dhe politikanët kishin të përbashkët një ndjenjë në rritje kundër monopolizimit të pushtetit politik për një partije të vetme. Në reagim ndaj këtyre rrymave, Inönü lejoi liri më të madhe për shprehjen e mospajtimit politik. Katër anëtarë të asamblesë kombëtare e shfryzuan këtë mundësi dhe ikën nga partia e Ataturkut, GHP-ja, në vitin 1946 për të formuar një organizatë të re, Partinë Demokratike. Aktivitetet e tyre do sillin ndryshim politik mjaft të madh në Turqi. Partia e re pati provën e parë të popularitetit të vet në zgjedhjet e 1946-s, megjithse demokratët fituan vetëm 65 prej 465 vendeve në asamblen kombëtare. Pikrisht prania një partije opozitare përfaqësonte një zhvillim të rëndësishëm në jetën politike turke. Demokratët e kundërshtuan shpesh në asamble politikën qeveritare gjatë 4 viteve pasuese dhe u përfshin në debatet të nxehta me përfaqësuesit e GHP-s. Ato u përqendruan gjithashtu në ndërtimin e një organizate politike efektive me bazë të gjerë me deg në tërë Turqinë. Edhe pse programi i demokratëve nuk ndryshonte në mënyrë domethënëse nga ai i GHP-s, ata morën mbështetje duke shfrytzuar me zotësi paknësinë popullore në rritje, veçanërisht të shprehur në pjesën rurale të vendit, nga ndërhyrja e shtetit në jetën e njerëzve. Rregullimi i tillë ishte pikrisht thelbi i kemalizmit, vendosja e autoritetit shtetëror dhe ndërhyrja e shtetit për të imponuar ndryshimet shoqërore dhe ligjore të sjella nga qeveritë Ataturkut dhe Inönüt. Partia Demokratike u zotua të zvogloi praktikat intervencioniste të shtetit kemalist, duke portretizuar veten si përfaqësuese të Turkut të thjesht në njërën anë dhe të komunitetit të biznesit të sektorit privat në anën tjetër. Zgjedhjet e vitit 1950 treguan një honën e këtij mesazhi të votuesit. Në atë që citohet shpesh si një revolucion në politikën moderne turke, demokratët fituan 408 vende në asamblen kombëtare, ndërsa republikanët vetëm 69 vende. Populli turk kishte shprehur dëshirën për ndryshim, dhe pas 27 viteve të qeverisës republikane, partia Ataturkut ishte hequr nga pushteti. Inönü, shtetaria e të cilit ishte duar trokitur gjërësisht gjatë kësaj periude të tranzicionit, u dorëzoi frerët e qeverisjes demokratëve në një mënyrë të rregullt dhe ju bashkua asamblesë kombëtare si udhëheci i opozitës. Turqia kishte kaluar paqësisht në një demokraci shumë partijake, vetëm 4 vite pas krijimit të një partie opozitare. Shumica demokratike në asamblen u kthye nga themeluesit e partisë për postet më të larta kombëtare, duke zgjedhur president Celal Bayarin dhe kryeministër Adnan Menderesin. Këta dy individ e mbizotruan politikën turke gjatë 10 vjeçarit të demokratëve në pushtet. Bayari ishte një bankier me një të shkuar të gjatë të shërbimit shtetëror. Menderesi vinte nga një familje pronarësh të mëdhenj tokash dhe ishte i diplomuar në Kolegjin Juridik të Ankarës.
Mungese një të shkuar ushtarake të dy burrave, i kishte bërë ca studiues ta shihnin ngritjen e Partisë Demokratike si sinonime me një ndryshim në përbërjen e elitës politike turke pas 1950-s. Në vend të dominimit nga zyrtarë shtetëror, dhe oficerë ushtarak të shndruar në politikan, Asambleja Kombëtare nisi të kishte në të 1% të lartë profesionistësh dhe afaristësh. Ky zhvillim shënoi një ngjarje me tendencën e vonë osmane dhe të hershme republikane, sipas së cilës një karrierë në forcat armatosura apo në burokraci shërbente si një udhë drejt pushtetit politik. A do thoshte mbështetja e popullit turk për demokratët se ai dëshironte ta përmbyste trashëgiminë e shekullarizmit të Ataturkut dhe Inönü-t? Një shenjë ndryshimeve të politikës të pritura nga qeveria e re ishte thënë me shpalljen publike të fitores së Partisë Demokratike. Ezani në arabisht i ndaluar ushtoi nga xhamit në shumë rajone të vendit. Qeveria Menderesit e dinte fare mirë ç'ishte mandati i saj në këtë pikpamje, dhe një prej akteve të para të veta ishte legalizimi i thirrjes për falje ezanit në arabisht. Masa të tjera antishekularizëm pasuan gjallërisht. Mësimi fetar u jepej gjithë nxënësve musliman në sistemin e shkollës fillore, nëse prindërit e tyre nuk kërkonin posaçërisht ndryshe. Numri i shkollave për përgatitjen e imamëve dhe hatibeve u rrit, dhe shpenzimet të konsiderueshme qeveritare shkuan për riparimin e xhamive ekzistuese dhe ndërtimin e rreth 5000 xhamive të reja. Kjo klimë më e favorshme politike pa gjithashtu një ekspansion në botimet që trajtonin çështjet fetare, si dhe një kryerë të përtrirë publike të riteve të tilla islame si agjerimi i Ramazanit dhe haxhi në Mekë. Kryerja publike ritualit fetar dhe autorizimi zyrtar i ndryshimeve modeste institucionale në rolin e islamit shënuan një ndryshim nga politika e mëhershme gjatë gjithë viteve 1950. Njerëzit ishin të lirë të praktikonin atë që kishte qenë e kufizuar për thuajse 30 vite. Ekonomia ishte çështja tjetër e rëndësishme mbi cilën demokratët ndryshonin nga republikanët. Menderesi ishte angazhuar për zvoglimin e rolit të shtetit dhe lejimin e më shumë hapësire për sipërmarrjen private dhe forcat e tregut. Megjithatë, në të njëjtën kohë, qeveria e tij ishte zotuar gjithashtu të ndërmerrte reforma bujqësore dhe ta përmirësonte standardin rural të jetesës. Këto dy pjesë të politikës ekonomike të demokratëve ishin kontradiktore. Ndose nuk ishte diskutim se qeveria Menderesit hoqi dorë nga çdo gjë e ngjashme me planifikimin ekonomik, po ashtu është e vërtetë se shteti ruajti një rol qendror në ekonomi, në ndërhyrjen e vet fiskale, në projekte të hartuara për zhvilluar sektorin bujqësor të Turqisë. Shqiptarët turqë përjetuan një përmirësim të dukshëm në cilësinë e jetës së tyre gjatë viteve 1950. Prodhimi bujqësor u rrit me 75% nën politikat e qeverisë së Menderesit, dhe kultivuesit e grurit, pambukut e duhanit fituan mundësi të reja për të hyrë në tregjet kombëtare dhe ndërkombëtare. Vetë ekonomia nisi të prishet në mesin e viteve 1950, e një varkë trazirësh e rënuan sektorin bujqësor dhe e ndalën lulëzimin rural të bashkëshoqëruar me Partinë Demokratike. Përpos kësaj, prirja e Menderesit për shpenzime pa planifikim, për importimin e produkteve të konsumit dhe të makinerive të shtrenjta pa fonde për të paguar për to, i rriti deficitet e përvishme buxhetore, që quan në një bosh të brendshëm në rritje. Demokratët kishin qenë të ndjeshëm ndaj kritikës publike prej momentit të ardhjes së tyre në pushtet, dhe me të goditur politikat e tyre ekonomike, vunë në veprim një varg masash represive që i dhanë mundësi qeverisë të cenzurojë shtypin, të burgos gazetar e të mbyllë gazeta shqetësuese. Këto situata nxitën protesta në gjitha qytetet e Turqisë gjatë pranverës së 1960-s, ndërsa Menderesi i vëri thirrje ushtrisë të ruaj rendin ligjor. Ai i përdori gjithashtu forcat armatosura për qëllime më pak të rregullta, duke u caktuar atyre detyrën e shpërndarjes së tubimeve të fushatës së Partisë së Ataturkut, CHP-s. Kjo strategji doli se ishte një gabim. Trupat nuk ju bindën urdhrit të qeverisë demokratike, dhe në prill të 1960-s u rreshtuan krah opozitarit Inönü në qytetin Kayseri. Ngjarja në Kayseri duhet t'ja ketë bërë të qartë Menderesit se ushtria nuk do të kthehej në një vegël të represionit politik kundër trashëgiminë së Ataturkut. Pak javë pas ngjarjes së Kayserit, ushtarakët ndërhyjnë dhe i dhanë fund befas Republikës së Parë Turke dhe pushtetit të Adnan Menderesit. Herët më 27 maj 1960, forcat armatosura turke, nën komandën e generalit Cemal Gürsel, morën kontrollin e Stambollit dhe Ankaras, dhe i arrestuan funksionarët kryesor shtetëror,
duke përfshirë presidentin Bajar dhe kryeministrin Menderes. Me ta marrë ushtarakët pushtetin, u përballën me problemet e ngatruara të qeverisjes dhe të garantimit që ndërhyrja e tyre do të prodhonte rezultatin e dëshiruar. Si instrumenti vendimarrës shtetërore, u formua një këshill unitetit kombëtar, i përbërë nga 38 oficer. General Gyrseli u bë kryetari këshillit, si dhe president e kryeministër. Ushtarakëve u duhet të zgjidhnin dilemën se si t'i trajtonin antarët e burgosur të Partisë Demokratike përpara se të mbaheshin zgjedhjet. Oficerët e ushtrisë duhet t'i tregonin popullit turk se udhëhecit demokrat ishin fajtor për krime më të rënda se thjesht keqqeverisja për të përligjur ndërhyrjen e tyre në procesin politik. Afër 600 antarë të regjimit të rrëzuar u akuzuan për shkelje që përfshinin korrupsionin politik e financiar dhe minimin e kushtetutës. Gjyqet zgjatën gati një vit dhe çuan në dënimin e burgosjen e rreth 450 individëve para fate kohore nga një vit në përjet. Menderesi dhe dy prej ministrave të kabinetit të tij u dënuan me vdekje dhe u varën në shtator të vitit 1961. Ndjekësit e Menderesit, ende popullor, e panë ekzekutimin e tij si një akt politik, jo si një akt të drejtësisë, dhe kjo njollosi reputacionin që fituan ushtarakët gjatë 18 muajve në pushtet.